Motra jeme të po hina drejtën tim, se e di që keni punë, keni telashe, nuk mundi më në Qyre, Sofi, edhe që kjo po shkoj ka e jëna, që mysha po thët, a o delën, sa vjet i bjen mi pos? A dele garanti bjen 20, se a dele, po, se këta me shkrunë, Po qyre 70, si atë që lëve, po mos janë analizat e Jo, 70 vjet, ku ka emër 70 vjet e jëna? Si dihet? Ke e ka kry shkollë dhe katër të në me lexu, kërë jena të po që që lexon, që bafturja, që bali, që bafturja, më tre me përjina drejtën tim. Hajde veç urdhani. Për çka jeni të Djem, na më thu ma të bës, kismet të Vili Pëj. Si Vili Pëja më bo hajr për themrat komve. Kja deri në ronë kanë mujtë me shqiptu shkrynin as kën, as lën, as shën. Pej kur ish kanë Vili Pëj që pinuj ë që shtet kali. Thuj kali. Kali. Qe, sa mirë the. Thuj autobus me shë? Busi. Që autobusi, vet. Me shë thuj. Ja s'kom fol. Kur s'ka fol? Vili Pëja. Për me të një musi Vili Pëja, unë urine këm vrejt. Për kështë, s'ka me Vili Pëja. Edhe për reumatizm, shoket e pësht, unë në kum ditë, fillimtave, as në tëk, as shirë. Ro, Vili Pëja. Diti i mirë është edhe anej ka jugo, Vlorë, Saran, Ksamil edhe anej. Anina ja? Po, edhe anina i bëj për. Ja, na nuk jena prandaj na për Vili Pëj, si kena bë dhe vjet, vallahi, anina i shumë u qu Hamza, ja. E, ja, pa, edhe DJ-t, DJ-t, i shumë shkupe DJ-t për na pëlqejnë. Kësaj si boj shumë shkupe. Për më shëngje vetëm Vili Pëj. Veç Vili Pëj. Na jena të interesu më trajon se na kanë shkue djel që të afër Shëngjin. E për mja. Me mision jeta. Po, që Sa je kanë shku që tri javë, edhe jemi edhe kësajna me tyre janë kanë shku atje, pas që na kanë marrë, bile neve të na lone për qësit bazen ashtu të më në me thonë të pëshu. Ai, po se keni dhe se ne ju ofrojmë shërbime cilësore dhe me autobus edhe nëse doni në hotel diçka? Për që atë, mërë me hotel, all inclusive me hongër, kur ti teke turist. Po, edhe Sofis. A di me këtë kop nurin, me të kop nurin për krye me të më për për ushqime, me të hongër, me të hongër, me të hongër. Myt, më myt, edhe me jo me kom pak se për rrejën natën me mickuja. Gjithë natën së më lanë me flajt u rri e të full me mickuja. Vallahi, edhe ato i dare kanë, se zonë edhe miskujat e kanë, për letë hojnë tre, o vallahi më tremi na koni bazen, ardhë miskuja me qikën e vetë, tha o pasha zot s'ka hungër qika, tha që sa, veç i këm desh për sa, tha hakut më në. Shifa, Ha, më tremi, tha kërë, po i shkon miskuj si kë, më do këtë miskuj e Kosovës, se pa falenderuse, po qysh i thirri me bija me hangër, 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 ma boni komën qysh e nuk diti me thonë falenderit. E, po nejse, Edhe të thësha, mos e le, mos e le se veç Po vjen cilën do të jeni të interesuar me udhëtu? Po na më trajme studime nuk jena, në punë nuk jena, vallahi, prej që tash e deri, kur mbyllet sezona. A di që mbyllet sezona, mo, që s'pun me libri. Ore pas këtë bo bo, sa Që pa ka u, po që të, vallahi që në ftyrën e pas këtë sinqer, se unë nuk qela kështë. A qa jo tjetër, ka dreqë nervoz, a ka naj problem që jo. Mos e do pi burri, mos e do pi Ja, burri. inshallah Është me një rezervim tjetër. A po se shumë po më serioze. A Ja, ti nuk je që shtë a të ti unë e qeli zemrën se ftyrën e paske diqysh pja me shë zemrën. Prajshme. Prajshme diqysh i shtojt me qelë zemrën para teje. Edhe kjo është e qeltë me Nëria krek. që ka kry shkollën filloret katërt. Pa. Më të jame. E veç një ditë kujtue se ajo jam ja i kena ble shumë dukat për të kallzej drejt, edhe që më ka thonë një ditë. Merja dukatin e shitja, merja të pare, që është më ka thonë, edhe shkojna në deti deri të mbyllet sezona. Edhe kështë dje prej këngëtare kena me gjuhë Komplet ideja jam, po. Komplet ideja kësaj. Edhe ja ko marrë veç një dërës motrem, sa i budalla jam, veç një dërës, se i kena këtil pare shte, veç një dërës Sa me motra thonë, jam. pas me shit dukatin për me Ku ja shit kje i Sofi? Pa, i kom pëtil me i qëtë, se që, që motrem. Që, veç për... Kërgjë se këto e veç në shamin e parë. Këto veç në shamin e parë. Jo, me ja qelë ti domet kësaj, na e ka krejt. Pa të kalë drejt, deri të kryet sezona prej njesit Se kismet. të kam po që e të deri nuk të se kryet të na dritë me sy. Ah.